se gjithmonë ke udhëtuar drejt ulqimit në muaj dhe verës, Pragu vjeshtëdimër është po aq i bukur për t'i qenë pranë qytetit bregdetar. Shkodra ulqimi ka qenë gjithmonë një. Vizitorët nga Shqipëria vazhdojnë ta përzgjedhin ulqimin si një destinacion mjaft atraktiv për turizëm. Unë e herë dytë, ky herë parë. A herë parë? Unë me shoqërinë, herë në parë, ky herë. Ta paska kalu, ka me shoqëri, që ke burr liberal ti. Liberal patjetër. Dhe jo vetëm ulqimi do të vinë në vëmendjen e të rishikuesve, por edhe liçeni i Shkodrës. Një grup turistësh hungarez kënaqen duke lundruar me kanoe. Mësoni më shumë detaj duke na ndjekur të mërkurën datë 29 tor 2024 ora 21 në emisionin Pusho Shqiptarçe të TV1 Channel.